Pas vite sheshtje për marrëveshjen e detit me Greqinë, kryeministri Edi Rama është detyruar sot nga presioni publik të bëjë një sqarim në rrjetet sociale. Në 40 rreshta deklaratë të kryeministrit, pjesa më e madhe janë sulme ndaj medias, opozitës dhe qytetarëve që sipas kreut të qeverisë nuk dinë çfarë flasin dhe nuk kuptojnë detajet e marrëveshjes. Me pak fjalë, për kryeministrin qytetarët janë ignorantë, nuk marrin vesh nga këto punë dhe të vetmit që din çfarë bëjnë është ai dhe njerëzit që rrethojnë atë. Në deklaratën e Edi Ramës ka dhe një vlerësim për palën greke, kur thotë se kryeministri grek Kyriako Mitsotakis është korrekt në qëndrimet e tij për zgjerimin me 12 milje. E ndërsa Rama si argument sjell faktin se gjatë komunizmit Shqipëria ka vendosur që të zgjasë kufit detar deri në 12 milje. Realisht, Enver Hoxha i shpalli 12 milje, por asnjë vend nuk i mori parasysh dhe në ato vite nuk ishte askush interes për zonat ekonomike detare. Mirë po tani ndryshojnë kohët dhe studimet e kompanive të naftës në zonën ujore mes Greqisë dhe Shqipërisë kanë për llogaritur miliona euro nafte dhe gaz, e kështu betejë për det është më e madhe si kur më parë. Ajo që ra në sy ishte deklarata e Edi Ramës, e cila ishte mbushur me mlëth ndaj qytetarëve që e kritikojnë dhe vetvlerësim për Partinë Socialiste, që sipas tij asnjëherë nuk ka dalë kundër interesave të kombit. E ndërsa ky qëndrim është vetëm ushqim për militantët e Partisë Socialiste, por në një çështje kaq serioze si ndarje detit nuk lihet në dorë të partive dhe as të vullnetit të kryeministrave. Siç e dimë të gjithë, ky shtet ka njohur plot burra të mirë që për të mbajtur pushtetin kanë bërë pakte me djallin dhe nuk kursejnë në shitjen e tokës e jo më të detit. Se cilës pjesë të historisë do i takojë Edi Rama, asaj të heronjve apo tradhtarve, këtë do ta përcaktojë muaji në vijim, kur pakti i hartuar në mënyrë sekrete të bëhet publik. Në deklaratën e sotme të Edi Ramës ka vetëm një detaj të rëndësishëm, që flet deri ku kanë arritur palët me marrëveshjen. Edi Rama për herë të parë pranon se ka një dokument konkret me Tiranën dhe Athinën për çështjen e detit, që duket se ka marrë formën përfundimtare dhe pritet firma publike. Kjo do të thotë se pjesa më e madhe punës për marrëveshjen është e kryer dhe këtu nis problemi i parë i qeverisjes Rama me palishmërinë. Sado ignorant i quar qytetarët e këtij vendi o Edi Rama, marrëveshja e detit me Greqinë ka një kornizë ligjore që e kupton edhe socialisti më i thjesht. Vendimi i gjykatës kushtetuese për rrëzimin e marrëveshjes së parë, edhe pse ka karakter teknik, është urdhërfyesi që tregon se si duhet bërë me marrëveshjen e re. Nëse lexon sot këtë vendim, që në fillim kuptohet se Edi Rama ka dalë kundër kushtetutës dhe ka nisur marrëveshjen me shkelje. Një nga 113 pikat e vendimit të gjykatës kushtetuese thotë se një arsye se pse marrëveshja e qeverisë Berisha u rrëzua ka të bëjë me faktin se negociatat u mbajtën sekret. Gjykata thotë se qeveria ka detyrimin të bëjë publike të gjitha çështjet të cilat kanë interes, sidomos ato lidhur me kufit e vendit dhe territorin e vendit. E mëtej, ky është një detyrim që rrjedh edhe nga neni 23 kushtetutës që garanton të drejtën e informimit. Mirë po, nga ana e qeverisë nuk ka patur vullnet për të dhënë sqarime dhe kur u shfaq interesi publikut për të informuar më shumë në këtë çështje. Të njëjtin gabim ka bërë dhe Edi Rama në marrëveshjen e re me Greqinë. Qytetarët nuk dinë çfarë është negociuar dhe si do të jetë pakti i ri. Qeveria nuk ka nxjerrë asnjë hartë dhe asnjë ekspert të shpjegojë se çfarë metode është përdorur për ndarjen e detit. Nuk mjafton të thuar se po bëjmë një marrëveshje të mirë. Qytetarëve u duhet treguar se cilat janë parimet që do të ndiqen në këtë marrëveshje. Pika tjetër kryesore që rrëzoi marrëveshjen me Greqinë ishte dhe klasifikimi i shkëmbimeve ishullor. Dinakëria e grekëve qëndronte në faktin se shkëmbin të pabanuar që mbuloheshin nga Batica dhe pas një vlerë strategjike dhe ekonomike i llogariten si territor grek. Konkretisht, shkëmbi Othoni, një gur 2 metra katror në afërsi të Korfuzit, u mor si pika e territorit grek në kundërshtim me ligjet ndërkombëtare. Nëse Greqia edhe këtë herë ka vendosur këtë shkëmb në New York si pikë matëse, 12 miljet janë jo vetëm vjedhje territorit grek, por Greqia hynë në gjirin e Sarandës. Ajo që duhet të dim është se marrëveshja ka dhe qindra detaje të tjera teknike që sigurisht kërkojnë vlerësimin nga ekspertët. Por, përderisa qeveria mjaftohet vetëm me 40 rreshta shkrim të kryeministrit në Facebook dhe mban të fshehur hartat dhe parimet mbi të cilat është bërë dhe ndarja, askush nuk mund të vlerësojë në mënyrë objektive. Kur qeveria thotë se kemi të bëjmë me një marrëveshje të mirë, por atë e mban sekret, ky është një mashtrim dhe qytetarët kanë gjithë të drejtën të jenë të shqetësuar dhe të flasin për tradhti.